Simnica legjendare ka përmbyllur me sukses edicionin e 8 të manifestimit tradicional Simnica Feston, një ngjarje që edhe këtë vit solli në vendlinje qindra mërgjimtar, banor nga treva shqiptare dhe mysafir të shumt, duke kthyer fshatin në një vatër të gjallë të traditës, kulturës dhe kujtesës kombëtare. Në emër të organizatorëve dhe të shoqatës së diasporës Simnic, të pranishmit i përshëndeti Kujtim Beluri, i cili uroi mirëseardhje të gjithë pjesëmarrësve dhe mysafirëve të kësaj feste tradicionale. Të nderuar bashkëfshatar, Simnica nuk është vetëm vendlindja jonë, Simnica është historia jonë, është identiteti jonë, kombëtar e fetar, ku të gjithë së bashkur duhet të bashkohemi për një të ardhur më të mirë të vendit tonë. Është vendi ku kemi lindur, kemi mësuar hapët e parë të jetës tonë dhe ku zemrat na kthejnë me mall e dashuri për këtë vend. Sot pra në këtë ditë të bukur, fshati jonë feston për së 8 vit me radhë, që tashmë është bërë pjesë e jetës e shpirtit tonë, dhe gjithë mërgjimtarët kemi marrë përgjegjësi për të udhëhequr pra shoqatën tonë, Simnica Thëret. Dhe gjithë së bashkur kemi premtuar se nuk do të mjaftojnë vetëm fjalët, por do të punojmë me nder, me krenari dhe për kushtim të madh për vendin dhe vendingjën tonë. Dhe sot mund themi me krenari se kemi bërë hapa të rëndësishëm për të mirën e fshatit tonë. Të nderuar mërgjimtarë, ju që vini çdo vit në vendlinjën tuaj me mall e dashuri dhe në familjet e juaja me zemrat e me shpirt përmalluar e me kujtimet e bukura për vendlinjën tuaj, ju jeni ura që lidhni të kaluarën me të ardhmen tuaj, dhe këtu gjithë së bashkur duke kujtuar të kaluarën tonë, kështu të bashkuar dhe gjithë së bashkur do të ndërtojmë të ardhmen tonë më të mirë dhe më të sigurt, që fëmijët tonë dhe gjeneratat që do të vinë mbas që jetojnë të lumtur dhe të gëzuar në këtë troje. Pa ju të nderuar bashkëfshatar e mërgjimtar, ky manifestim që është bërë sot pjesë e jetës tonë nuk do të kishte gjallërim, sepse ju jeni ata që çdo vit ndani nga kafshata e gojës tuaj e kontriboni që kjo fest dhe ky manifestim pra të lulëzoj dhe të vazhdoj gjithmonë pra të festohet tu në këtë vend dhe në fshatin tonë. Prandaj ju falenderojmë nga zemra për kontributin tuaj pra që keni dhënë që nuk e harroni Simnicën tonë legjendare. Faleminderit që ktheheni çdo vit për të ndarë këto kujtimet e juaja pra të bukura. Urojmë që kjo fest pra të na bashkon, na sjell harmoni dhe të na sjell dashuri në mes njëri tjetrit. Dhe kështu të bashkuar do të mbrojmë njëri tjetrin, do të mbrojmë identitetin ton kombëtar e fetar, e në këtë mënyrë do të sigurojmë një ardhmëri më të mirë dhe më të sigurt për gjithë ne. Të nderuar bashkëfshatar dhe miq të dashur, sot gjithashtu në këtë ditë të veçantë dhe të bukur të 4 Gushtit, kujtojmë dhe përulemi me nder dhe për kushtim të madh ndaj figurës legjendare që kemi praktuar në mesin tonë që më has Simnicës. Prandaj vlen të theksojmë me krenari dhe me respekt të madh që ndriçoj pra fshatin tonë dhe kujtojmë si një legjendë të vërtetë që e mbrojti vendin tonë me një burri dhe me një trimëri pra të rrallë. Po ashtu, kjo legjendë nuk do të shuhet, por do të kujtohet gjithmonë së bashkur këtu me këto burra të mëdhenj të cilët i kemi radhitur në këto pllaka përkujtimore, të cilët kontribuan dhe fluan veten e tyre për një ardhmëri më të mirë, të cilët do të jetojnë gjithmonë pra në zemrat tona. Lutim Zotin e Madh që të mëshiron, t'i shpërblen e të na bashkojë të gjithëve pra në parajs. Zoti e bekoft Simnicën, Zoti ju bekoft të gjithë juve që prezantoni këtu në këtë ditë. Zoti e bekoft kombin shqiptar. Edhe një herë ju falenderojmë gjithë juve nga zemra për prezencën. Uroj të gjithë juve që të kaloni qaste të bukura me programin tonë kulturor dhe artistik që kemi përgatitur këtu në këtë vend në Simnicën tonë legjendare. Në sheshin e fshatit aty ku krealisht qëndron shtatorja e Xhamhasës, u zhvillua një program i pasur folklorik me pjesëmarrjen e artistëve, këngëtarëve dhe grupeve të ndryshme nga vendi dhe jashti. Në tingujt e muzikës dhe këngës shqipe, sheshi i Simnicës u mbush me emocione dhe krenari. Të pranishmit kënduan bashkë për adeun, historinë dhe dëshmorët e kombit, ndërsa këngët patriotike, vallet tradicionale dhe interpretimet folklorike
i dhanë manifestimin një atmosferë të veçantë, duke dëshmuar gjallërinë e trashëgimisë sonë kulturore. Përmes këngës dhe valles u përcon tek brezët e ri kujtimet, vlerat dhe traditat që ndër vite kanë mbijetuar falë për kushtimit të familjeve dhe komunitetit. Në sofrat e shtruara për mysafirët nuk munguan shihet autentike të Simnicës, buka shtëpisë, flija me gjath, duke dëshmuar edhe një herë bujarinë, zemërgjërsinë dhe traditën e pasur të sofrës shqiptare. Në kuadër të manifestimit, me emrinjoi u ndëruan subjektet, individët dhe të gjithë kontribuesit që ndër vite kanë dhënë mbështetjen e tyre për organizimin dhe vazhdimsinë e Simnica Feston, duke e bërë këtë manifestimin një ngjarje të rëndësishme për komunitetin dhe diasporën. Paraprakisht, në kuadër të programit u zhvilluan edhe lojrat popullore, të cilat sollën garë, emocione dhe duart trokitje të shumta. Përmes tyre u rikthyen në vëmendje lojrat tradicionale dhe mënyrat e dikurshme të argëtimit, duke dhënë manifestimit dhe një dimension të veçantë të trashëgimisë popullore. Edicioni 8 i manifestimit Simnica Feston dëshmoi edhe një herë se manifestimet të tilla janë shumë më tepër se një tubim festiv. Ato janë ura që lidhin kaluarën me të tashmen, vendlinjen me diasporën dhe brezat e rinj me rënjët e tyre.